Mirëmëngjes dhe mirë se vini shikues të nderuar, takohemi drejt për së drejti në ekranin e Report Televizioni edhe ditën e sotme në këtë ditë të shtunë të datës 29 qershor 2019 për emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Sot në fakt është heshtje zgjedhore për zgjedhjet e 30 qershorit dhe të paktën subjektet politike duhet ta respektojnë për të lënë njerëzit që të vendosin. Sigurisht në një situatë normale do të kishim një garë, por në këtë moment është vetëm Partia Socialiste bashkë me Bindjen Demokratike dhe kandidatët e pavarur në një proces i cili nis të zhvillohet ditën e nesërme nga ora 7 deri në orën 19. Kështu që edhe temën që do të diskutojmë pas pak kemi munduar ta kapim me politikë, por jo drejt për të respektuar sadopak heshtjen zgjedhore të ditës së sotme. Megjithëse kemi kohë deri atëherë sepse fillimisht do të jemi me titujt kryesor të gazetave, para si çdo ditë tjetër është e përditshmja shqiptarja.com, e cila për ditën e sotme hapet me këtë kryartikull. Paralajmërimi: Palmer kush pengon zgjedhjet, shkëput marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse vendos gjykata kushtetuese, zgjedhjet vendore mund të ribëhen. Zëvendës ndihmë sekretari amerikan i shtetit, thirrje të fortë opozitës shqiptare që të distancohet nga përdorimi i dhunës. Zgjedhjet e 30 qershorit janë legjitime. Të zgjedhurit e rinj marrin detyrën, 4 detyrat e vendosura nga SBA për mazhorancën dhe opozitën pas një korrikut në faqen 3. Vjen i plot shkrimi. Ndërkaq të tjera shkrime vijojnë më tej. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha heq dorë nga dhuna pas thirrjes së SBA, na mbetet vetëm bojkoti. Pas 4 muajsh fushat për të bllokuar zgjedhjet, Basha tërhiqet formalisht nga rruga radikale. Me dhunë japim oksigjen Ramës të mos preket asnjë fije floku. Në faqen 5 vjen i plot materiali. Dhuna në zgjedhje: militantët e Partisë Demokratike sulmojnë në KZAZ-n e Dibrës dhe godasin policët. Plagosën 6 efektiv dhe disa protestues, policia përdor gaz lotësjedhës. Materiali vjen i plot në faqen 5. Djegja e KZAZ-s: Rama shkërkon kryetarin e Bashkisë së Vau-Tudejës, do të ndiqet penalisht në faqen 4. Mbyllet fushata: Rama demokratëve nga Vlora, nuk e kemi ne fajin që ju trajtojnë si sklav, shkrim që e gjeni në faqen 6. Intervista në Report Televizion: Veliaj, unë vë bas që me një korrik Rama mund të ftoj Bashën në zgjedhjet parakoshme. Kryebashkiaku i Tiranës: edhe nëse Rama i fton për zgjedhje, PDLSI prap do thonë se janë gati, ne në çdo moment jemi gati. Në faqen 8 vjen shkrimi. Editoriali i ditës në shqiptarja.com vjen sot nga Carlo Bolino dhe mban titullin Iku 30 qershori, tani fillojnë problemet për Bashën. Duke pritur që të ikë Rama, po ikën 30 qershori. Etapa e parë themelore e betejës totale të ndërmarrë nga Lulzim Basha dhe Sali Berisha kundër qeverisë së Edi Ramës tashmë humbi. Sido që të shkojnë punët të dielën, premtimi që në 30 qershor nuk do të kishte zgjedhje, doli se ishte gënjeshtra e radhës me të cilën për shumë muaj me radhë Basha mobilizoi militantët e tij në faqen 7. Dosja ekskluzive: ja çfarë ndodhi para e pas sulmit ndaj Plaurin Dërvishajt. Heroi Haxhia i qulloi 6 plumba dhe shpëtoi shokun e tij Meçe në makinën e bërshosh nga plumbat u nis drejt spitalit. Në faqen 10 dhe 11 Elton Qyno ka zbardhur të gjitha detajet. Kjo ishte faqja e parë e përditshme së shqiptarja.com dhe të gjithë titujt e publikuar në të. Tashmë se gjithmonë kjo e përditshme i lë radhën gazetës Panorama, e cila për ditën e sotme hapet me kryartikullin Trashëgimtarët ishte për ndjekurit lista e re me 12.500 përfituesit. Ministria e Financave publikon listën e re të trashëgimtarëve të ishte përndjekurve që përfitojnë këstin e tretë të dëmshpërblimit. Dokumentet që duhen në faqen 9 deri në faqen 12 detajet. Mëtej: Palmer zgjedhjet më 30 qershor të vlefshme edhe pa opozitën, kush i pengon përjashtohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Trump emëron ambasadoren e re në Tiranë. Në foto shohim ndihmën sekretarin amerikan të shtetit Matthew Palmer dhe Yuri Kim, ambasadori i re që do të jetë përfaqësuese e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, ndërsa në faqen 2 dhe 3 e gjeni shkrimin. Mbyllet fushata: Basha e quan 30 qershorin fars, Rama gati të ulemi që të hënën. Material cilin e gjeni sot në faqen 4 dhe 5. Emrat: gjykata e re kushtetuese, Këshilli i emrimeve në drejtësi, lista në korrik, shkrim që e gjeni sot në faqen 6. Dhe mëtej: mbetet në burg, kishte marrë 25 gram kokain, përgjimet për policin në faqen 7. Suplementi Panorama Plus: Darka VIP zbulon lidhjen sekrete të Piro Çakos me punonjësen e gjykatës, kush është e dashura 20 vite më e re. Albinako ndahet edhe nga balerina Alba Hoxha pas 2 vite lidhjeje, arsyet në brendësi. Detajet nga faqja 13 deri në faqen 20. Intervista: rrëfimi i Endri Priftit, ende s'më ka rrahur zemra për ndonjë femër.
shkrim cilin e gjeni në brendësi, ndërsa opinionet e ditës së sotme vinë në faqen 21. I pari nga Veton Surroj, 30 vjeçarëve shqiptar ende nuk ju dha kumti për demokraci. Fëmijët e lindur më 1989 në Shqipëri, vitin kur ra muri i Berlinit dhe shënoi në formë spektakolare rënimin e komunizmit, janë gjenerata e vetme e evropianëve prej Lisbonës deri në Tallinn që nuk janë të sigurt se a janë legjitime zgjedhjet, thot Veton Surroj. Ndërkaq Frano Kulli, vrasjet dhe shantazhi me kufi. Akti më makabër që diktatura komuniste dhe kreu i saj fundit Ramiz Alia bën për gjatë vitit të theqafjes vet ishin vrasjet në kufi. Jemi në vitin 1990 në përmbylljen dhe rënien e frikshme të regjimit kur përpos gjitha zezave edhe rripi që është rënguar më fort se kur deri në vrimën e fundit. Një shkrim pra që siç e thash vijon në faqen 21. Ishte edhe faqja e parë për ditëshmes panorama dhe të gjitha shkrimet e publikuara në të. Në këtë moment do të shkojmë tek edicioni special i fundjavës në Map Weekend, e cila hapet me kryer artikullin Enigma e së dielës dhe skenaret pas 30 qershorit. Drejt 30 qershorit në një proces votimi dhe jo zgjedhje. Çfarë pritet të ndodhë të dielën e nxehtë? Të shtimi për të arritur një marrëveshje politike në minutat e fundit. Qëndrimi i faktorit ndërkombëtar dhe politikës sonë. Një korrikuaj më pas mes dilemës së monopartitizmit, kërkimit të pluralizmit dhe zgjedhjeve demokratike. Flasin analistët Agron Gjek Markaj, Skënder Mingjozi dhe Alfred Lela në faqen 3 deri në faqen 5, shkrim i cili shoqërohet edhe me një karikaturë. Profil Lubonja, sensorët e njeriut që dalloi i pari autoritarizmin. Në faqen 9 vjen shkrimi, ndërsa më tej tek suplementi Mapo Letrare sot do të lexoni intervistë me Hysen Sinani, Letërsia e harruar. Kritik nga Mark Simoni, poezi në la minor, In Memoriam Qemal Dracini, Zëri i kohës dhe poezi nga Iliriana Sulkuqi, do të endem ëndrave të mia. Shkrime që i gjeni nga faqja 13 deri në faqen 22. Intervista Robert Alia, momentalisht Shqipëria është vendi ideal për të vdekur, në faqen 10 dhe 11, ndërsa komenti në faqen 8 nga Lotot Ud, rasti i Shqipërisë ngre pyetjen se kush e drejton politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Komenti tjetër nga Veton Surroj, 30 vjeçarëve shqiptar ende nuk ju dha kumti për demokraci. Koment 100.000 gishtat me ngjyrë. Janë mbi 100.000 punonjësit e administratës të cilët të hënën duhet të tregojnë tek shefat e tyre gishtin me bojë të matrikulimit të KQZ-s, dëshmi se ata kanë votuar. Dhe opinioni vjen sot në faqen 2 nga Anton Palushi, 2 fjalë para se të kalojë llumokracia në idiokraci. Shqipëria do të shkojë të dielën në zgjedhjet e para pas komuniste pa opozitën. Historia është e thjeshtë. Pas 30 vitesh vendi ynë është i vetmi në Evropë që nuk është në gjendje të organizojë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Opozita nuk pranon të futet në një proces ku garanci duhet t'ia jap qeveria e kapur me presh në duar, nga përgjimet e publikuara prej gazetës më të madhe në Evropë. Megjithatë, Edi Rama dhe qeveria e tij duken të vendosur në rrugën e nisur drejt zgjedhjeve parival. Interesant është se këtë ditë një kolege ka publikuar një fjalim të kryeministrit Rama të mbajtur në vitin 2009 kur ai ishte në opozitë. Fjalimi titullar "Llumokracia" mund të duket shumë aktual. Ky ishte shkrimi i fundit në Mapo Weekend për këtë ditë të shtunë. E lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme tashmë, është rradha e gazetës Tema, e cila hapet me intervistën e zyrtarit të lartë amerikan një ditë përpara votimeve. Nëse pengojnë zgjedhjet, PD dhe LSI kanë punë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa në foton qendrore shohim edhe zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit Matthew Palmer dhe deklaratën e fortë të bërë ditën e djeshme. Rënja e opozitës dhe udhëheqja e metës, të gjitha hapat e krizës. Në faqen 10 dhe 11 shkrimi, antena brenda familjes Hasbiu Mallkon Lulin që gënjen kryebashkiakët duke i futur në burg, dhe sondazhi 720.000 shqiptar votojnë në 30 qershor, në faqen 10 vjen i plot shkrimi. Në fund mëtej do të lexoni masat për mbarvajtjen e zgjedhjeve të 30 qershorit vihen në zbatim që sot ja çfarë duhet të dini.
Policia e shtetit në një deklarat për mediat ka njoftuar dje masa që do të merren për mbarvajtjen e procesit zgjedhor të së dielës. Nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, drejtori i rendit publik u shpreh se këto masa do të nisin të vihen në zbatim që ditën e sotme, shkrim që vijon në faqen 6 dhe 7. Ndërkaq në faqen 3 keni mundësi të lexoni perëndimin në një zë për zgjedhjet e 30 qershorit kundër Ilir Metës janë të ligjshme, çdo akt dhune është i papranueshëm. SBA apel për 30 qershorin, ata që përfshihen në akte dhune hetim me të gjithë forcën e ligjit. Ambasada e Shteteve të Bashkuara i ka bërë thirrje të gjithë shqiptarëve që të marrin pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit në faqen 3. Partia Demokratike shet si këshilltar të Angela Merkel, partia e kancelares gjermane nuk e njohin fare Martin Henzen. 8 muaj më parë, doktor Martin Henze do të zhvillonte një tryezë të rrumbullakët në Tiranë me Partinë Demokratike. Në krye të tryezës qëndronte mysafiri nga Berlini dhe kryetari Basha. Ai u prezantua para publikut si kryetari i Komisionit të Transportit në Këshillin Gjerman në faqen 7. Opinionet dhe editorialet e ditës vinë sot në brendësi, në faqen 8 editoriali nga Miro Baze si Maduro. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë injoruar aktet juridike të presidentit Ilir Meta që zhdekretoi zgjedhjet e 30 qershorit dhe ridekretoi një datë të zgjedhjesh pa asnjë perspektivë për të zhvilluar. SBA dhe BE kanë bërë thirrje për zgjedhje më 30 qershor dhe kanë kërkuar nga opozita të tërhiqen në faqen 8. Lorenz Vangeli, Neritani dhe mallkimi për politikën si leshi në shtëpinë e berberit. Një politikan mund të mbahet mend qoftë edhe me një akt publik, qoftë edhe vetëm me një frazë. Neritan Ceka ka edhe aktin, edhe frazën. I pari është akti i ndalimit të turmës në shkurt të 1991-shit, shkrimi vijon në faqen 8. Benandoni, tani të gjithë duan rrëzimin e Bashës. Bernd Fischer bën një paralelizëm provokativ kur flet për historinë e evolucionit të liderëve shqiptar. Rasti në fjalë është për liderin më i gjatë të ekzistencës së shtetit shqiptar. Enver Hoxha u vendos në krye për konjunktur nga grupet e atëhershme komuniste, pasi mendohej se mund, shkrimi vijon në faqen 9. Edhe po në faqen 9 keni mundësi të lexoni, në Partinë Demokratike nuk ka kusht të bëjë fushat elektorale. Partia Demokratike e sotme, pra kjo partia e Lulzim Bashës dhe një grushti milionerësh të mbetur qysh nga ish qeverisja atje, nuk di dhe jo se nuk ka dashur të bëjë fushat elektorale. Gjithë shpura e sotme dhe ajo e mbetur qysh nga koha e doktorit Sahatin e kanë të prishur e të mbetur në faqen 9. Me opinionet ndajemi edhe nga faqja e parë e gazetës Tema. Në këtë moment është radha e ballinës gazetës Dita, e cila hapet me kryartikullin Ignoranca si prepotencë, nga Fatos Tarifa. Ato që nuk munda të them në studion e emisionit Opinion në TV Klan përballë një konstitucionalisti që lëshonte brotshkulla dhe të një diplomuara për shkenca politike që as nuk ishte njohuritë më elementare për teorinë dhe praktikën demokratike. Të gjithë e dim se ka njerëz të manipuluar e trushplar. Manipulimi dhe trushplarja janë një ndër 3 format e pushtetit krahas dhunës dhe autoritetit shtetëror. Njerëzit trushplar i gjen kudo, edhe ndër ata që mbështesin një qeveri të dhënë, edhe ndër ata që kërkojnë rrëzimin e saj. Le t'i lëmë qytetarët shqiptar të veprojnë nesër siç mendojnë ata vetë me mendjen e tyre dhe të vendosin me vullnetin e tyre të lirë, thot shkrimi që vijon në faqen 2 dhe 3. Bugajski shpritet të ndodhë në Shqipëri dhe jo vetëm. Ekskluzive e shtuna e Janush Bugajskit në Dita. Shqipëria nuk është e vetmja. Protestat, demonstratat dhe bojkotet që kanë tronditur vendin javët e fundit janë të ngjashme me ato të disa shteteve të tjera evropiane. Shkrim cilin e gjeni sot në faqen 9 të kësaj gazete. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zgjedhjet mbahen nesër, vetëm gjykata i anulon. Palmer intervista në faqen 4. Sulmet do të përsëriten nëse nuk mbahen në burg terroristët, nga Arben Duka në faqen 8. Intervista: kriza Veliaj Rama doftoi Bashën për zgjedhjet parakoshme. Në faqen 4 deklarata e bërë mbrëmë në emisionin Repolitiks të Denis Mingës të në Report Televizion gjen vend edhe në disa të përditshme të tjera. Ndërkaq shkrimet të tjera jashtë politikës nga faqja 16 deri në faqen 18, sundimi Venedikas për kanunin e shqiptarëve nga Mojkom Zeqo dhe nga Adriatiku në Baltik, reportazh nga Varshava nga Dorian Koçi.
Nga e përditshmja dita dhe shkrimet kryesore të saj, tani më do të shkojmë tek faqja e parë e gazetës Kohajon, e cila hapet me krye artikullin Rama vet voton, po vet numëron. Ky është titulli kryesor i kësaj dite. Këto votime po kundërshtohen nga qytetarët e revoltuar dhe ka patur përplasje në shumë qytete, kur policia përdori gaz dotësjellës dhe shkopingome. Në Shkodër dhe në Dibër përplasjet ishin të forta, nesër pritet ditë e keqe për vendin. Pas 29 viteve pluralizëm, Shqipëria kthehet ditën e diel si në kohën e viteve të kohës komunizmit, kur votohej për një kandidat dhe kur partia vendoste për gjithçka. Kjo e diel do të mahet më ngjatë si e diela e turpit. Mos heshni shqiptar përballë këtij votimit paligjshëm, ku kryeministri po përlan dhunshëm të gjitha pushtetet në faqen 3. Donald Trump emëron diplomaten Yuri Kim ambasadore të re në Shqipëri. Në foto shohim edhe pasuesen e Donald Lus në krye të diplomacisë amerikane në vendin tonë, ndërsa përplasjet të ashpra mes 7 qytetarëve dhe policisë në Dibër, 7 persona plagosur në pamje tensionet e ditës së dieshme nëpër komisionet zonale të administrimit zgjedhor. Analiza faleminderit Madeleine Albright për paralajmërimin në faqen 14. Intervista me Samir Pishtin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës po gabojnë me Ramën, zgjedhjet nuk bëhen kur do kryeministri, në faqen 14. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, jemi kundër dhunës, Rama po provokon konfliktin, në faqen 13. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, Rama kërkon viktima të dielën bojkotoni votimet, denonconi manipulimet, në faqen 2, dhe apeli në faqen 24, presidenti Meta, zgjedhjet janë më 13 tetor, në 30 qershor voton vetëm Partia Socialiste, shmangni dhunën. Ishin këto dhe gjitha shkrimet e publikuara në faqen e parë të gazetës Kohajon, ndërsa në këtë moment e shkojmë tek e përditshmja Telegraf që për sot mban këtë titull të madh: Amerika po gabon, zgjedhjet nuk bëhen kur do kryeministri. Zëri i Amerikës, flet profesor Samir Pishti, kjo krizë ka karakter artificial. Zgjedhjet e vjedhura, korrupsioni, mungesa e kushtetuese, skëqardhja për qëndrimin e SBA-s dhe pse dekreti presidentit të Republikës për shtyrjen e datës është kërkesë logjike. Mos harrojmë se Partia Socialiste është trashëgimtare e Partisë së Punës së Shqipërisë dhe kërkon pushtetin e humbur në vitin 1990. Kush e drejton politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Analizë nga Washington Times, rasti i Shqipërisë ngre pyetjen: përse shtëpia e bardhë ka lejuar Departamentin Amerikan të Shtetit që t'jap mbështetjen për një qeveri të kapur në përgjime për trafik, vjedhje votash, drogë dhe që ka treguar mungesë respekti për presidentin Trump, lidhjet e ngushta të qeverisë me diplomatët, roli i Soros dhe emërimi i ambasadores së re të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, në faqen 2 e lexoni të shkrim. Qëndrimi i ndërkombëtarëve, Gjermania dhe Britania kërkojnë të zbardhet dosja e përgjimeve. Në kryetaria e Parlamentit Italian, Bashkimi Evropian të ndërhyjë në Shqipëri, Doris Pack, ndërkombëtarët nuk po respektojnë dekretin e Metës, Fulls dhe nota e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për njohjen e qeverisë komuniste në vitin 1945, një material cilin e gjeni në faqen 2, 3 dhe 9. Aktualitet në faqen 7 dhe 11, borxhet çojnë drejt falimentimit mbi 5100 biznese në 2019. Vokshi të ndalen presionet ndaj shëndetësisë dhe arsimit dhe sa prej 249.000 zgjedhësve të qarkut të Korçës do të votojnë. Rrëfimet e Myfit Qordukës, ja porosia urgjente e Enver Hoxhës për flotën detare, alibia për incidentin e kanalit të Korfuzit, aratisja e anijes Mujo Ulqenaku, heroizmi i Spiro Kotës dhe gjyqi i Hagës në faqen 16 dhe 17. Gjitemi në krye dhe shohim të tjerë tituj. Rama mbyll fushatën në Vlorë, Velia i pas votimeve të së dielës, kryeministri është i gatshëm të thrasë Bashën në një korrik për bisedime, në faqen 6 shkrimi. Korrupsioni dhe manipulimi elektoral, Euronews, opozita në rrugë, votimet janë monopartiake, Shqipëria po humbet shanset për negociatat, material cilin e gjeni sot në faqen 4. Edhe vendorët e 30 qershorit, komisionerët braktisin procesin, e Majta provokon në Shkodër komisionet zonale të administrimit zgjedhor, opozita bojkotoni votimet në faqen 5. Mozaik dhe aktualitet, suplementi kulturor, Agim Jazaj ndodhi ajo që pritej dhe pritet ajo që duhet.
Albert Habazaj, çamëria çështje kombëtare ende e pazgjidhur, në faqen 13 dhe 22. Rrëfimet e aktorës Zamira Kita ju tregoi ëndrrën për teatrin, xhirimet e filmave dhe njohdhon në biografi, në faqen 18 dhe 19. Mjekësi, ja 16 këshillat për të shmangur infarktin, rrezikun nga sëmundjet e verës dhe kurat për melçin dhe tumorin, në faqen 21. Opinionit dhe komentet vinë sot në faqen 4. I majt jam, por nuk bëhen pjesë e çmendurisë së 30 qershorit nga Arben Manaj, ish gazetari BBC, dhe Palmer i dha karburant avionit marrë peng nga Rama, nga Redi Varaku, ekspert i studimeve amerikane. Telegrafi i lë radhën gazetës sot dhe shkrimeve kryesore të publikuara në të për këtë ditë të shtunë të 29 qershorit. Shkojmë tani më tek faqa e parë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shkundin opozitën, Basha dhe kryemalli gati të shpallin non grata nëse pengohen zgjedhjet, militantët e PD-s dhe LSI-s në monitorim nga amerikanët. Palmer i prerë kundër Metës, shtyrjet e zgjedhjeve e vendos kushtetuesja dhe jo politikanët e caktuar, SBA asistencë për dosjet 339 dhe 184. Shkarkimi i Ilir Metës brenda verës në korrik mbyllet vlerësimi për kandidatët e kushtetueses, dvorani zbardh prapaskenat. Në faqen 5 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim, ndërsa ngjitemi në krye. Ndërkombëtarët shtojnë lëvizjet për arrestimet VIP, Bashkimi Evropian presion drejtësisë për ngritjen e strukturës së posaçme antikorrupsion, caktohet ambasadoria e re e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në faqen 10 vijnë detajet. Rama paralajmëron shkrirjen e Lëvizjes Socialiste për integrim, vetëm për Partinë Demokratike jam i sigurt që nuk zhduket. Plani ishte të dëgjeshin të gjitha KZAZ-t gati për dialog pas 30 qershorit, në faqen 6. Lulzim Basha tërhiqet përfundimisht, urdhër degëve të mos shkaktojnë asnjë incident të dielën, irritohen mbështetësit e Sali Berishës. Shkrim cilin e gjeni në faqen 9. Ndërkombëtarët tmerrojnë Metën. Presidenti dhe LSI nisin sulmet ndaj SBA dhe OSBE pas shuplakës që u dhanë për 30 qershorin, shkrim që gjeni në faqen 4, ndërsa Banka e Shqipërisë braktis euron, redukton ndërhyrjen në treg kundër nënçmimit të monedhës evropiane, në faqen 11. Vjojnë tensionet, sulmohet me bomba dhe molotov edhe KZAZ-ja e Dibrës, Rama shkarkon kryetarin e Bashkisë Vaut Dejës. Në faqen 7 flitet për shkarkimin e Zefilës dje dhe të tjera incidente. Zbardhe plani i policisë për 30 qershorin, angazhohen 7800 efektiv, kush proteston të dielën rrezikon të arrestohet, në faqen 8. Komentet dhe analizat vinë sot në faqen 16 dhe 17 nga Kristo Mërtiri, heshtja zgjedhore e pastër dhe këthëspiri në Gjirokastër. Nga Enver Cakaj e shoja po endezi konfliktin presidenti dhe Besi Bekteshi, ferri i Hidromenës, aktual sot pas afro 125 viteve. Ndajemi edhe nga e përditshmja sot dhe të gjithë titujt e publikuar në të. Në këtë momente do të shkojmë tek e përditshmja Panorama Sport, e fundit e kësaj hapësire për ditën e sotme, e cila hapet me kryertikullin Kola ngo të largohet, Tirana do të jetë për titull. Legjenda e bardhë bluve komenton merkaton me afrimet e fundit anglezi i panevojshëm. Trajnerët e huaj sillen siç shkencëtar pra, por kanë vetëm fjalë boshe, në faqen 3. Ekskluzive, një bombardues nga Venezuela, Partizani akord me Sozin e Vidalit, në faqen 2. Aristoteles Romero me sfushori 24 vjeçar që pritet të bashkohet të kuqve. Opinioni në 4%, Kosova 30% nga Arjan Shyti, në faqen 9, dhe historike Feronikeli përmbysje e çmendur në Champions, në faqen 5. Sot tek Panorama Sport keni mundësi të lexoni një speciale e cila vjen në faqen 10 dhe 11. Lulzim Konçi, kartoni verdh që shtangu 100.000 kinez nga Uvil Zajmi. Ikën 2 talente për çajin të Vllaznia, drejtori i akademisë, klubi kontrata ofenduese për lojtarët, replikon Lici. 2 nga lojtarët më të mirë të akademisë Vllaznia, Uhejt Hoxha dhe Eridon Qardaku, në momentin që pritet të kalonin në ekipin e parë, Befas lan skuadrën e të rinjve dhe u transferua në klubet e tjera. Mesfusori Hoxha ka firmosur tek Besa e Kavajës, ndërsa sulmuesi Qardaku me Byllisin e Ballshit, shkrim që e gjeni në faqen 7.
Vendimi i UEFA-s Milan jashtë Evropës, por e kërkoi vetë në faqen 13. Kupa e Amerikës kalon Argentina në gjysmëfinale e pret Brazili. Në faqen 20 dhe 21, Bundesliga del kalendari Bayern e nis kundër Hertës. Në faqen 18 dhe 19, Irsulmuesi, Dugari, De Ligt tek Juventusi më bën të vjedh. Në faqen 14, Spanjë, Griezmann takohet me Barçën, firma çështje orësh në faqen 20 dhe në faqen 6, Takaj Vangeli do kthehet tek Skënderbeu. Me kaq shkrime përfundojmë shtypin e ditës për këtë ditë shtunë në Report Televizion. Kemi zgjedhur në fakt një temë e cila duket se është gjithmonë aktuale sa herë që ka kriza politike në Shqipëri, aq më tepër kur janë të rënda si kjo e aktualja, pra si kjo e fundit, e cila ndoshta është më e rënda në 30 vite post-komunizëm në Shqipëri, që pas djegjes mandateve nga Partia Demokratike e dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, një veprim i pa precedent, sigurisht më pas edhe për mos pjesëmarrje në zgjedhjet lokale, edhe ky një veprim i pa precedent sepse ndodh për herë të parë pas rënies së komunizmit në Shqipëri. Ajo që na bën përshtypje gjithëve është se në çfarë lloj krize, qoftë e vogël apo e madhe, qoftë politike ose jo, shqiptarët presin të huajt. Edhe po të rikthehemi historisë, të gjitha gjërat që kanë patur lidhje të bëjnë me të ardhmen e Shqipërisë, me ndarjen e kufinjve, me të tjera gjëra që kanë përcaktuar edhe të ardhmen e këtij vendi, gjithmonë kanë patur dorë të huajt dhe kanë ndërhyrë të huajt, thua se ne nuk jemi në gjendje të zgjidhim vetë problemet tona, nuk jemi në gjendje të garantojmë vetë një të ardhme të sigurt dhe stabile për ne, por gjithashtu edhe për fëmijët, për brezin e cili janë e ardhmja. Pyetja që shtrojmë sot e kemi ndarë në fakt në dy pjesë, ndoshta për të paralajmëruar dhe për treguar që sot është edhe heshtje zgjedhore, kështu që të mos ndalemi direkt tek politika, tek kandidatët edhe tek ajo se çfarë pritet ndodh nesër, por a mendonin që shqiptarët gjithmonë i kanë pritur nga të huajt që t'i zgjidhen problemet, qoftë nga ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qoftë nga ambasadorët e Bashkimit Evropian, e rëndësishme është që gjithmonë është kërkuar ndërhyrja e tyre dhe në momentet edhe me kriza, edhe në këtë krizë të fundit, pra gjithmonë duhet të jetë se s'bën një huaj që vjen dhe u tërheq veshin politikanëve të Shqipërisë. A është papësia jona që nuk jemi në gjendje të krijojmë figura, të krijojmë personalitete që mund të zgjidhin kriza, kokat mençura që mund të japin përpara këtij vendi, apo është diçka e rrënjosur, pra që ne kemi që nga e kaluara dhe nuk mund ta ndryshojmë tani. Kjo është tema që do diskutojmë sot deri pas orës 8 në këtë transmetim të drejt për drejt. Ju kujtoj që poshtë keni numrin e telefonit për të gjithë ju që doni të bëheni pjesë, Report Viz TV.al për gjithë ju që na ndiqni nga gjithë bota, por gjithashtu edhe shqiptara.com faqja në Facebook ku keni mundësi që të komentoni dhe komenti të lexohet së bashku me emrin tuaj në emision. Kështu që nisim komunikimin e drejt për drejt ditën e sotme me telefonatën e parë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Në lidhje me zgjedhjet? Jo, po flasim, domethënë, a presin gjithmonë shqiptarët që të huaj t'u zgjidhin problemet? Në çdo krizë gjithmonë presin ambasador të huaj që normalisht këto europianët nuk që kanë zgjedhur ndonjëherë në krizë. Këto bile se kanë filluar krizën. Unë s'maj me asnjëherë zgjedhin këto krizë. Krizë më se kanë zgjedhur amerikanët. Edhe këtë radhë nuk që bën zgjedhje të mirë, por gjithsesi po, ato vendosë nuk që i bën, po këto votime e një turp i Ederanës. Ederanës do të reagohet. E gjithë klasa politike do të reagohet, sepse kanë trojë vjetë që majnë në fundur këtë Shqipëri, dhe aktorët kryesorë, 4-5 vetë sa janë do të qërohën, do të ikin që gjithë, do të keni një klasë e re politike, që tjetë shpresë për gjithë popullin, jo këto horrat, sepse këto kanë trojë vjetë që bashkëpunojnë me njëri tjetrin, edhe tash unë jam i sigurt që ale që bashkëpunimi kanë, ku që lidhje e imet që nuk kuptohen. Po kjo do kuptohet më mrapa. E qartë, e kuptoj. Të kartë këto do të qërohen. Do të qërohen nga Shqipëria fare. Jo vetëm nga pushteti, por nga Shqipëria. Do të ikin. E qartë, mirë. Kush di numëroj ato? Kush di numëroj fletë e votimit? Kush di numëroj? E kuptoj, po. Mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimit të drejt për drejt, do të kalojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit, zotëri. Faleminderit. Po, mendon që gjithmonë shqiptarët presin të huaj t'u zgjidhin problemet? Në jo. Po. Unë mendoj se në qeveri janë të gjithë gangsterë. Hajdutër. Që mendoj vetëm për
për xhepat e tyre dhe për fukaret asnjëherë. Ju faleminderit dhe punë të mirë. Faleminderit, ditë të mbar urojmë edhe për ju. Sigurisht janë të ndara edhe mendimet e telefonuesve, por pjesa më e madhe e tyre kanë përshtypjen që pavarësisht bindjeve politike kanë të njëjtin mendim sa i takon politikës shqiptare dhe gjithë asaj që ka bërë apo nuk ka bërë në këto 30 vite. Pra, përveç politikanëve që duhet të dënohen për korrupsion, kanë përshtypjen paktën personalisht që duhet të ketë dënime edhe për mosveprime, pra edhe për politikanë që kanë parë se si shkatërrohet vendi dhe edhe nëse nuk kanë patur dorë, nuk kanë bërë asgjë për ta parandaluar. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, zotëri, mendimi juaj për temën. Po zgjedhjet do bëhen valla, po paktën tani ato janë për shembull zgjedhje komuniste janë, po paktën të shkojmë zgjedhje, më thënë shkoj kush fitoi, e kupton. Më thënë, se që bëjnë bashkë Araba nuk na intereson populli shumë. Po Amerika ka bërë gabim sepse do të ndërhyjë Shqipëri. Për ta zgjidhur problemin. Pikërisht kjo është edhe tema. Pse duhet presim gjithmonë tuaj që të na zgjidhin problemet? Kaq të aftë jemi ne që përveç se nuk u zgjidhim pra edhe krijojmë kriza, se historikisht nuk ka ndodhur. Po një shtëpi që nuk e zgjidh problemin e shtëpisë vet. Fiks. Është nëse çfarë pasoni. Pra duhet viti kush nga lagja që të zgjidh problemet brenda familjes, çu i bie. Po kjo është problemi i madh valla, kjo Shqipëria ngjen nuk ka sa herë e parë. Po pra sa herë që ka kriza. Nuk është herë e parë që bëjnë to gjalla këto, po. Po populli s'ka faj. Populli është ka më ashtu si nuk ka kur drejt më. Po çfarë më duhet votimet më valla? Më duhet stabiliteti, jo votimet. Me paqja, pastaj gjëra të tjera vinë më vonë. Jo me natë, me gjalla, me probleme, kështu, nuk bëhet Shqipëria me natë, me personale, e kupton? E kuptoj, mirë. Bashkë Araba të zgjidhin problemet bashkë. E kupton? Se jemi shqiptarë, nuk jemi shqiptarë. Pra duhet të ketë, pavarësisht kampeve politike, duhet të ketë një farë mirë kuptimi që për interesat vendit të dilet mbi interesat personale, do të thuash. O zotëri, jemi shqiptarë, më vëlla. Si nga Kosova, Shqipëria, gjitha ne, vëlla, po tu që po ato nuk di gjohën, po është një problem shumë i madh në Shqipëri. Tani, se që bëjnë ta, që probleme se kanë një vizion më po me komandu që Shqipërinë, po avash, që po shumë. E qartë, mirë. Të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Jemi në transmetim të drejt për drejt shikues të nderuar duke ndarë me ju mendimet e qytetarëve në lidhje me temën e ditës. Sot heshte zgjedhore, a jeni dakord që shqiptarët të presin gjithmonë të huajt për t'u zgjidhur problemet? Deri në këtë moment, sipas rezultateve, 55% janë dakord që shqiptarët presin gjithmonë të huajt për të zgjidhur krizat dhe problemet, ndërsa 45% jo. Është një rezultat i ngushtë dhe kjo është gjë e mirë sepse tregon që qytetarët kanë mendime të ndryshme. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe zotërit, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Më thuaj. Faleminderit. Jo. Po. Zgjidhjet gjithmonë ne kemi pritur nga jashtë. Këtë tonë ka një çikmendjen më vëzhi, kush dali i pari, kush të dali ashtu, kush të komandoi, prandaj gjithmonë e kena zgjidhjet nga Europa, ose nga Amerika. Faleminderit. E qartë, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Pa humbur kohë, shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Në gjëra deshe me thonë, amen, komunizëm. Po? Qa fitu? Para 50 vjetë komunizëm, qa fitu? Burgosje, interime, izolime, pushkatime. Shpara qasimit ka shtetë, më se botu opozita, a del komunizëm, Pra ne opozita është detyrume që o të shkojnë atje, votime,
ose kalojnë komunizëm. Që ose voton vetëm Partisë Socialiste, kalojnë komunizëm. Edhe burgosje, më falë minut. Po. Edhe burgosje, sikur partit punës dikuhe, nuk është e drejtë. Si opozita kërkon drejtët e veta. Po. Kërkon drejtët e veta. E qartë. Pranena, kur kërkon drejtët e veta opozita, ka drejt edhe shteti të më përse shta punë. E qartë. Mirë. Faleminderit që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë dhe që ndave mendimin me ne. Mirë presim edhe komentet tuaja tek shqiptarja.com në Facebook pra të bëhen disa dhe t'i lexojmë pas pak me radhë, ndërsa në këtë momente presim një tjetër mendim të drejtë për drejtë në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ala përshëndetje, zotë Bes. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Edhe për ju, faleminderit. Po, më thuaj. Demokracia në Shqipëri nuk e solli Evropa as Evropianët. Demokracia në Shqipëri e solli Amerika. Pastaj Evropa u kryen dasmor. Se po të ishte për Evropën, ne nuk do të evropanizu shumë kur. E para. E dyta. E dyta ama po punon në kushte edhe ka punua në kushte shumë vështira nga gjitha anët. Se ka pas përballë një uragan destabilizues të organizuar nga sharqet huaja, vazhdojnë të jenë si ta destabilizojnë këtë vend. Ta shohin gjithë shqiptarët, me apa u bën 30 vjet. Po. 30 vjet tranzicion në Europesi. Po. Ishte Kina për kinez. Ata kanë qenë shumë 30 vjet tranzicion. Në 2 milion shqiptarë, 30 vjet në tranzicion. A do të lëmë në problemet të zgjidhje tujt. Po. Po tujt dhe zgjidhje, se ata bojnë qarap. Ata dhe zgjidhje 30 vjet ka, që nëse kryesore për zgjidhjen në qasët në momentet fundit. Ky është problemi pra, se kësaj radhe s'kanë reaguar as në momentet fundit, po. Kjo e në momentet fundit, po se konin, a krim tjetër sot. Për nesër a krim tjetër krejtë, se unë ultimatum. Po, e qartë, kjo është e drejtë. Edhe nuk a krim e ndjeshme, e ditë tjera. Po, e drejtë, kjo është e drejtë. Se për në Amerikanë, edhe kjo është asë i fundit, zgjedhjet do banë, me kushtetut, zgjedhjet kanë tavan, por nuk kanë dysheme. Kjo është, edhe ky besoj është një problem shumë i madh. Të votojnë të lutëm. Do të votojnë kush të dojnë, se kështu është organizimi. Ato vota që jepen, ato do të numërohen. Edhe kaq. E sërë mirë, shpremisht, se vetëm gjykata ku të tot, do të analojnë ato. Se të tjenë shumë efektive. E qartë. Inshallah për shkojnë marë, zgjedhje, dhe marrë të zgjedhje, peshe sojgjenja, edhe presim për mirë. Ju përshëndes shumë. Edhe unë ju falenderoj që bët pjesë këtij komunikimi të drejtë për drejtë, ndërsa para se të kalojmë tek telefonata e radhës do të lexojmë disa komente të mbërritura tek shqiptarja.com, tek Facebook ku jemi live, pra që përveç se mund të na ndiqni, mund të bëheni edhe pjesë e këtij emisioni dhe komente lexohet bashkë me emrin tuaj. Në Vruz Mariqin e shkruan, këto nuk janë kurse janë të zgjuara këta të opozitës, fajin e ka komunizmi, atë fjalë din këta të opozitës. Në shkruan Shpëtim Roci, mirëmëngjes zoti gazetar, mirëmëngjes edhe për ju. Shqipëria ka ecur në akull, por shpresoj që ky akull të thyet nesër. Jam besim plot që mbas datës 30 që për ne do të fryjë një erë e re, se nuk e meritojmë ne si shqiptarë të dënohemi nga padituria e disa politikanëve që nuk kanë lidhje me popullin e thjeshtë. Zoti bekov Shqipërinë dhe shqiptarët. Haki Shkopi shkruan, mirëmëngjes Besi, unë mendoj se në Shqipëri asnjëherë nuk ka vendosur vetë një pjesë e madhe e njerëzve e mbajnë. E mbajnë mend pra se jemi komanduar nga të huajt dhe pun nga ata komandohemi, por në kohën gjoja demokraci ja kemi besuar Amerikës gjatë tranzicionit, është abuzuar e vjedhur e shkatruar çdo gjë që ishte bërë në 40 vite, siç e dini që nga kombinate, uzina deri tek Hekuruda u shkatruan komplet përveç hidrocentraleve që u lëvërdiseshin për të vjedhur.
Ndërsa në Ruzmaniqi thotë ju të opozitës zgjidhni një lider të zgjuar, lexuam edhe më sipër një koment tjetër, Flamur Topalli është i mendimit se po, pra gjithmonë krizat e nxjerrin të huajt. Gëzimi Meraj, mirëmëngjesi, e mira është që problemet të zgjidhen në ndërveti pa ndërhyrjen e të huajve. Ndërhyrja e të huajve në zgjidhjen e problemeve do të thotë se politikanët tanë janë të papjekur dhe politikën e marrin sikur diçka private si ndërmarrje për përfitime. Për shembull, burri i ka lënë gruas partinë për ta drejtuar, kjo do të thotë mungesë pjekurie politike. Violetra Qendro, politikanët ta në parlament zihen edhe jashtë janë bashkë, ndërsa populli vriten me njëri tjetrin, lumë si ne për këta, ndërsa i huaj i teatr ku do gjej bën, respektin nga Athina, një fundjavë të mbarë. Fundjavë të mbarë edhe për ju, pra dhe përshëndesin gjithë bashkëdetarët. Ida Besi, Gjes gjatë bota ka komanduar dhe tani më ka ngelur të komandoj Likja Sala Mona Fatmiri dashë se Partia Demokratike nuk është në rregull. Këtat Partisë Demokratike po kërkojnë një 97 të dytë. Dalipa Stefani janë zgjedhjet e turpit, por nuk pas kanë kufi komunistët linde në 2019 sa 3 nga bloku erdhen Saliu, Vatosi, Edi, Iliri, por edhe Lulushin, kështu që nuk bën shqiptarët do të shtet demokratik, do të mbetet shtet i mercenarëve të Ballkanit. Fatmir, Festimeta i falni SBA po ndihmon në pjellën e komunizmit, ne njohim njerëzit i tuajmë këtu, jo SBA me këtë votim erdhi Enveri përsëri. Kemi edhe 2 mesazhe të fundit. Avdyl Bletshkori, Besi nga Franca ju uroj një ditë mbar, përshëndetje, faleminderit. Me thënë drejtën më vjen turp për ngjarjet që ndodhin atje, po gjuna për popullin dhe politikanët e gjitha ngjyrave që kanë lënë si vendi më të varfër të botës. Kam gati 30 vjet këtu në Francë dhe akoma nuk ja kam dëgjuar emrin një ambasadori amerikan, ndërsa ambasadorëve tuaj në Shqipëri dëgjoni emra të paktën 10 herë në ditë. Besi po të komandoj kumshiu, më mirë ik nga fshati. Ndërsa Frani Koca në shkruan, këta që ankohen për zgjedhjet nuk duan të ardhmen në këtij vendi, po kush është Basha që do e marrë fitoren në tavolinë, dhe Sokol Roci, votimet mbara nesër dhe fitore Zoti Rama. Këto janë disa prej komenteve që kanë mbërritur tek shqiptarja.com në Facebook. Kërkojmë ndjes telefonuesve për kohën, por duam të jemi transparent edhe ti përcjellim të gjitha. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes i zonjë, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Në bazë të temës, desha të diskutonja një çik në qoftë se këtë anomali e veçolli Basha. Në qoftë se Basha do kishte rënë në konsensus, në bisedime, në dialog me Ramën dhe të hynte në votime në zgjedhje çfarë mund të quash, nuk do ishin ndërhyrësit e Amerikës me ultimatum. Se në qoftë se nuk do ndryhë kjo është që të vi tjetëri dhe të komandojnë shtëpi, aman në qoftë se nuk do ndryhë Amerika, këtu do ketë vllavrasje. Me sa po dëgjojmë që po digjen qendrat e votimit dhe pajisjet e tyre, kjo është një gjë jo e mirë për tërë popullin, se ato dalin nga votat, nga para tona, nga taksat tona. Prandaj tërë të anomalie solli Basha. Në qoftë se Basha do hynte në zgjedhjet, nuk do beshin as ndërhyrje të asnjë ndërkombëtari. Prandaj njerëzit atje do beshe ndarja e çdo mendimi të njerëzve me kë do binin dhe të votonin lishëm si gjithë votimet e tjera. Se këto votime nuk janë parë, këtu e ka që vite të paktën në demokraci. Po, e kuptoj. Prandaj që unë e uroj Amerikën që ka vënë ultimatume që mos ketë ndonjë viktimë. Kush ka mendimin e tij le ta bëj? Zgjedhjet po bëhen në bazë të kushtetutës. Kupton? Po. Të falenderoj, është shumë për të folur, po. Jo, sigurisht kaq minuta. Është pika më kulminante tani. Po. Nuk ja vlen më të diskutohet. Kaq minuta kemi në dispozicion. Falenderoj që bëre pjesë e këtij emisioni dhe sigurisht edhe ne shpresojmë që sido që të jetë puna pa politik me politik, e rëndësishme është që shqiptarët të jenë mirë dhe të mos ketë persona të lënduar e aq më pak lërë qoftë viktima. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zotëri. U falemderit për mikpritjen. Faleminderit për ardhjen. Sa për temën e thorme. Po. 45 vjet komunizëm. 45 vjet populli skllav. Jam fshatar. 45 vjet skllav i punuar. Dhe e mbledhur kjo pasuri për 45 vjet.
Ishja e mbaj mend Qirakun që ti nuk e di, se çdo të thot Qirak. Erdhi energjia elektrike, u bën rrugë, u bën hidrocentrale, u ngritën uzina, u ngritën fabrika. Çfarë nuk u bë, u hapën miniera. E gjithë kjo pasuria ime, e një 65 vjeçari, jam 65 vjeç. Po. Iku për shkret në 90-ën. Dhe deri më sot në ditët e demokracisë uruar. Demokraci për 20, për 29 vjet, për 29 vjetër i dashur gazetar, jeni të mrekullueshëm të dy, juve dhe Andi. Faleminderit. Se s'u kam mësuar emrin akoma. Besi. Besi e Fezofsh. Faleminderit shumë. I shkëlqyrje. Po. Për 25 vjet iku ajo. 29 vjet demokraci. Ky popull ka lënë kockat në botë, të paktën ne të parë brezi im e lanë në këtë vend dhe ngeli kjo pasuri. Iku për lumë. 29 vjet demokraci, populli iku, u përgjysmua si popull. E lanë kockat, lanë djersën në botë. Kanë ardhur Shqipëri dhe gjoja se Shqipëria është rindërtuar. Janë bërë vetëm ca murishte, janë bërë vetëm ca ndërtesa. Po. E vërteta është e vërtet. Ky popull duhet ta zgjidhë vetë sot në këtë kohë, sepse është ligji i demokracisë, gjoja demokraci. Po. Neve po na kufizohet e drejta e votës nga disa politikanë. Popullit duhet i bëj një thirrje. Kam biseduar dhe me juve dhe me Andin. Po. Të ruaj gjaktocin e ti. Të ruaj gjaktocin. Duhet të shkonte PD dhe PS në zgjedhje, sepse vota popullore është ajo që të ngre dhe të rrëzon. Plumb për armiku, thoshte ai merhumi atëre, vota. Plumb do ishte edhe për Ramën, plumb do ishte edhe për Bashën. Se kishim bërë zgjedhjen. Kjo që faji atyre që nuk pranuan më shumë për mua. Po. Populli duhet të shkojë në votim. Le ta bëj kryq Ramën atje dhe le të dalë në zero Rama. Me që ai nuk është. Por e mira do ishte dhe do jetë që populli të shkojë dhe të votoj prap. Otja ja, otja heq. Dhe në krye të kësaj politike, mund të them të qelbur, deri më sot, se çfarë do vi nuk e di bota, ne jemi në dorë të botës tash, po bota asnjëherë nuk ka prur këtu në Shqipëri, vetëm që kanë marrë Shqipërisë. Po. Nga nën toka, nga mbi toka. E qartë. Populli dhe një herë i dashur gazetar duhet të shkojë në votim dhe o ta ngrer, o ta rrëzoj dhe këtë pushtet të fundit. Ky do jetë i fundit. E kuptoj. Mirë. Mundet. Po, unë të falenderoj për të mos ngrënë më shumë kohë telefonuesve të tjerë cilët janë duke pritur linjën. Faleminderit shumë edhe juve, jeni të shkëlqyer besi. Faleminderit shumë që bëhet pjesë e emisionit. Kalojmë pa humbur kohë tek një telefonat tjetër. Kërkojmë ndjesë edhe teleshikuesve nëse në një moment lejojmë dikë të flasë më shumë, sepse ndoshta ndonjëherë edhe për të respektuar moshën edhe për të respektuar mendimin. Mirëmëngjes, përshëndetje. Vetëm lutem uli pak zërin televizorit se po dëgjoj veten në kufje dhe do të thotë që ka vonesë. Më thuaj. Mirëmëngjes. Po, mirë se erdhe. Falenderojmë Amerikën. Po. Se për politikanët e Shqipërisë, populli ishte në gjakset e nesër. Prandaj falenderojmë, zgjedhjet do shkojmë bëjmë atje, të banë të lira, edhe asnjë gjë, falenderoj edhe ti si person. Po, faleminderit. Faleminderit. E qartë, mirë. Faleminderit që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt, pa humbur kohë, do të shkojmë tek telefonata e radhës për të pritur një tjetër mendim. Me sa duket kemi pak vonesë pa dhe probleme me telefonatën që ishte në linjë, ndërsa në këto momente do të shkojmë tek një tjetër komunikim i drejt për drejt. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje Besi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes nëna. Po. Për sa i përket temës,
Po? Ka shumë për të folur edhe populli është shumë i zgjuar, nuk kemi as pikë as presje për të buhjek atyre parafolsve. Sepse nuk është mirë me sha, komunizmi. Ne të gjithë populli jemi në pallatet e komunizmit. Po. I gjithë populli është në pallatet komunizmit. Kjo lloj demokracie, ne jemi krejt demokrat tani, nuk kthehet kush më me atë kohën e pa. Po. Tashti, na majtas e djathtas, rreth pallateve i kemi bë me kioska. Pallatet kanë pas lezet, ka qenë bë me inxhinier, ka qenë bë me njerëz me kulturë. Edhe përsa i përket këtyre votimeve që ne po votojmë, duhet të shkojmë të lirë dhe të qetë, duhet të shkojë edhe Lulzim Basha me Monikën Kremadhi, të shkojnë e të votojnë, s'ka gjë sepse kanë djegur mandatet. Po. Le të shkojnë të votojnë, të shojnë votët, ndash të alshojnë, ndash mos të alshojnë, po deri ke qendra le të shkojnë se janë popull shqiptar. Dhe janë motra dhe vlezër me gjithë njerëzit me njëri tjetrin. Prandaj, këto shkolla e këto objekte që kemi futur materialet zgjedhore brenda, as është turp që shkojnë i digin këto, s'kanë ndërtu shkollë këto, për 30 vjetë ne, unë jam demokrate vetë, nuk kam shku me punu kun me bo një shkollë, ose një vend, një pallat. Po ne i shkatruam të gjitha, ne veç kemi lënë elektrikun pa shkatru. Ma mirë me shku me shkatru dhe të rinë në rësirë krejt këta. Sepse është turp i herë, është turp e faqe e zezë, falenderës për i botës që po munohet me na dritu, po nuk e dija na dritojnë kjo bota apo na shkatrojnë, na përzin me njëri tjetrin. Nuk dim gjo. Prandaj unë i bëj thirrje gjithë popullit shqiptar si një nën të shkojnë në qendrat e votimit. Pastaj ndash ta votoje, ndash mos ta votoje, rëmuj mos boje, gjoma mos theje, njerëz mos vrasi, sa është turp për Shqipërinë një vël njerëz. Ne njerëzit na ikën, fëmija na ikën. Kemi me të veç pleqëria në për qytete, në për gjitha ne. Prandaj unë i bëj thirrje gjithë popullit shqiptar. Që t'i heci marë dhe të shkojnë qendër të votimit, kujt doje le t'ja lëshoje. E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Ajde qau, nana, pashim besi. Mirë të gjeshim. Faleminderit dhe për gjitha urimet. Shkojmë tek telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Për luta, ditën gjithashtu dhe juva. Është nëjësi. Unë me profesion jam psikolog. Dhe dëgjoj shpesh e lartë poshtë që themi që ne i duam të bëjmë bazë shqiptarë për të dashur të mirë në Shqipërisë. Mirë po, mos vallë kjo e mirë e Shqipërisë ne po e marrim për këmbë. Ju do thoni pse. Bëre që mëngjes në mëngjes, të gjitha televizionet, të gjitha temat kanë të bëjnë vetëm politik. Dhe ky stres agravohet e njerëzit. Do të kthej një përgjigje sa po të përfundosh mendimin. Po, vetëm të lutem dëgjoj me kujdes. Agravohet e njerëzit. Po. Dhe ne kemi vetëm sipasat, na ndihmojnë ndërkombëtarët, Po të shikoni se si trajtojnë çështjen ndërkombëtare, si trajtojnë çështjet ne, ka shumë për të komentuar. Po të marrësh një rast, kur u bën rënja e kullave binjake, në Amerikë media e trajtuan rastin vetëm 90%. Për muajin e parë, muajin e dytë ra në 60 dhe muajin e tretë në 40%. Ndërsa ne kur ndodhi çështja e kërtesit, muajin e parë ishte 100%. Muajin e dytë ne kaluam direkt te pasuria e djalit e Tiranës, pasuria e djalit të Sali Berishës, edhe që domethënë ne i bëjmë temat kaq të gjata, saqë të gjithë populli sorollat e lartë poshtë. Ne shikojmë lartë poshtë njerëz që flasin me vete, njerëz që dalin të çmendur me flamuret partijake. Dhe gjithë kjo është stres minjan. Unë kërkoj nga ju si media, jo vetëm nga ju, se ju jeni punësuar dhe në fundit... Jo, si media në përgjithësi, e kuptoj logjikën, po. Si media në përgjithësi. Kërkoj që të paktën, java ka 7 ditë, të paktën një ditë lëreni pushim, që dhe njerëzit të marrin çik veten ose fusni një temë
që ka të bëjë me artin, kulturën, se tani një qoftë do më lejon ka shumë halle, se sa kemi 30 vjet tradicion dhe akoma po merremi me pasuritë e Ilirit dhe Monikës. Në qoftë se e dim çfarë janë. Kam vjetur Floririn. Lulzim bashka ka vrarë. E Tirana për 21 janarin. Kështu që mos i çojmë këto gjëra kështu se shqiptarët të mirë kanë hallet e tjera që s'kan bukë për darkë. Po të paktën mos i bëjnë më të trashët që janë apo. Në qoftë se më lejon vetëm një sekond, domethënë se unë këtë emision unë e bëj një herë në javë sepse është kolegu Handicap Gjiu që ka gjithë javën dhe të dielën kur është ai pushimi jam unë. Jo thjesht për të seruar. E kemi bërë, e kuptoj, e kemi bërë edhe si eksperiment. Kemi marrë sigurinë në shkolla, paktën sa kam qenë unë, droga, sigurinë ushqimore, droga në shkolla, shërbimi shëndetësor dhe dhuna në familje janë 4 tema që unë i kam marrë për të njëjtën arsye që thua ti, për ta lënë pas politikën dhe për të marrë me diçka tjetër dhe 80% e telefonuesve vijojnë e flasin në politikë duke e injoruar tërësisht temën e ditës. Kështu që edhe ajo temë që ne vendosim aty, ne na shkon kot kur nuk marrim diçka që publiku do. Pra, nuk e di kujt është faji që në fillim ai kemi edukuar ne apo publiku këtë ka dashur, po për politikën diskutohet jashtëzakonisht shumë. Pra, edhe kur ne marrim për shembull sigurinë ushqimore, direkt do të flitet ose për është njësoj pa i bërë reklam, është njësoj si puna e Apple-it dhe Samsungut. Nëse unë i bëj reklam e Apple-it, do njerëz do marrin Apple. Nëse unë i bëj reklam Samsungut, njerëz do marrin Samsung. Po mos të përpiqemi ta trajtojmë kaq politikën nga kaq shumë zhurmë. Ne japim rëndësi parlamentit, ne nxjerrim parlamentin bëri këtë dhe ne po tani faktikisht rëndësi ka se aty pavarësisht se si kanë shkuar punën në Shqipëri, aty vendosen gjitha fatet e vendit dhe aq i parëndësishëm nuk është për mendimin tim. Kështu që nuk të vjen, neve nuk na vjen keq kur shikojmë një shokun ton që deri më dje ka qenë mirë dhe sot pa ofenduar kënd. Deri dje ka qenë mirë dhe sot flet me vete rrugës. Jo, sigurisht, këto janë rrisje pastaj që mund t'i kalojë secili. Janë gjëra që nuk janë dorën tonë. Mos shikojmë vetëm anën monetare se çfarë sjell trajtimi një teme. Ka tema plot. Unë e kuptoj. Mund të flasim tamam. Gjithsesi, për të mos u zgjatur më shumë, të falenderoj për këshillën edhe për telefonatën. Ju dëgjofshim. Deri në këtë moment pra kemi një ndryshim të vogël të rezultatit të sondazhit. 57% mendojnë që duhet, pra janë shqiptarët që presin gjithmonë të huajt për të zgjidhur problemet dhe 43% janë të mendimit që jo, pra shqiptarët nuk i presin të huajt për të zgjidhur këto probleme. Do të shkojmë tek telefonata e radhës pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit sepse ka vonesë. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Pesi si e? Mirë, faleminderit. Juve? Mirë. Atëherë ju falenderoj për emisionin që keni dhe për televizionin tuaj është që drejtare për Shqipërinë. Faleminderit që na ndiqni, më thuaj. Po. Në fakt, sa janë futur në shtëpi se isha në punë. Po flasim. Nuk e di temën. Besoj që ti je dakord që shqiptarët gjithmonë presin të huajt për t'u zgjidhur problemet në kohë krizash, në këtë rast ndërkombëtare. Pra, jeni dakord me diçka të tillë, a duhet të jetë ashtu? Pse Shqipëria nuk nxjerr koka të zgjuara, koka të mençura që të zgjidh vetë problemet e veta dhe sigurisht pasojat do të ishin edhe më të vogla se të huajt kur të ndihmojnë, nuk të ndihmojnë kot pa përfituar diçka. Faleminderit për shpjegimin. Tash mendoj se shqiptarët janë shumë të aftë që në mes tyre të gjejnë rrugën më të mirë për gjithçka që mund të ndodhë në Shqipëri. Nuk është vetëm problemi i zgjedhjeve. Por ne kemi një problem të madh besim. Po. Dhe problemi i madh i joni është që jemi shumë kryeneç. Ose më mirë themi, nuk e kuptojmë. Nuk them për gjithë popullin, populli është shumë i zgjuar, por politikanët tanë do thonë vërtetën, klasa politike që është sot është një klasë e cila për mua personalisht paksa nuk mund ta quaj, tamam, por gati e degraduar. Ndoshta tingëllon si fjalë rënd shumë, por e vërteta është kështu. Po, veprimet tregojnë. Atëherë, pse duhet që të vinë të huajt e neve të na rregullojnë, e ta pajtojnë. A nuk ishte kohë, për shembull presidenti Ilir Meta, kuptohet që ajo duhet të jetë mbi palët. A nuk ishte kohë Ilir Meta që të dekretonte dhe të dekretonte. Ja se si e shpjegoj. Shkurt. Kur dekretoi datën, ai mlodhi forcat politike
Dhe e çuditshme fort, kur dekretoi datën 30. Po, vendosi ishte limitin atë kohë në nëntor. Një president, një president, kur të dekretoi datën, duhet të mjetë përsëri forca politike. Ai këtë se boni besi. Pra për t'i pyetur janë dakord për dekretimin. Po, për dekretimin pra, nëse ka kushtetuta, kjo është më vonë për të sqaruar, se ne nuk kemi gjykatë kushtetuese. Por ama, ai duhet të mjetë përsëri, pa e citoj kështu në thonjza, një kryeplak i fshatit, ose një kryeplak i Shqipërisë, mbi palët. Ai këtë se boni besi. Tashi, cili është problemi tjetër? Për mua, unë mendoj se Ilir Meta, presidenti pra, nuk dua të them me 100%, po se që kam një hamendje kështu, lërë sa thonë sa, me kompetencë e di këtë, di atë. Unë, tamam si telefonuesi juaj, edhe si ndjekë si televizionit tuaj, e mendoj se Ilir Meta është palë, pra, është palë me, nuk të quj me Lulzim Bashën, me Patin, po është palë me Sali Berishën. Dhe ky është problemi madh për ne. Sali Berisha i ka kaluar koha, boni luftë, dhe i ka njerë shumë rak, por i futi dhe njëherë shqiptarë në luftë. I ka njerë shumë rak. Po dash zoti, i dhash kohën, i dhash dhe, i dhanë dhe në sa vite, që shikoj. Po nuk do tjetë kështu si mendon Sali Berisha, unë vje keq për Ilir Metën, i cili ka qenë një ndër ato që u themelua ajo që u qujt u hojt një diktaturë madhe e kohës dhe ishte me të ri. Kurse sa për Sali Berisha nuk duhet bere me të, a i sot është vjetër, a mo ju vodhi partin, Azem Hajdarit dhe gjithë tyre studentëve, ju a vodhi partin dhe e mori për vete. Dhe sot kërkon që Shqipërin të fusin shërë prap. Pra, Ilir Meta nuk duhet jetë palë me Sali Berishën, me Lul Bashën edhe mund jetë palë nërse ju pujtën interesat, por e mo me Sali Berishën. Në asë mënyrë. E qartë. Populli për Sali... Po, besi, në kjo. Një fjali për të mbyllur se... Po, më thuaj. Për të mbyllur, besi, për them kaq. Që unë, familje ime do votojmë. Shkurt. Dhe ja sepse ai 13 tetori është një datë që për cilën ju mush mendja presidentit dhe e tha. Duhet ta kishte thënë më përpara, siç ta thash, nuk duhet përmend 2 herë, 3 herë. Besi, unë të uroj ty edhe Andin, edhe gjithë televizionin tuaj, që na jepi mundësinë që të flasim, na jepi mundësinë që të komunikojmë, e të themi ato që ndjejmë. Pastaj, se ka nga ato që bërtasin, qiren, t'i vrasin, t'i presin. Amerika e tha cop. Bashkimi Evropian e tha cop. Kushe gjykon, kushe mendon. Kile njerëzit votojnë. Ta shohim se shbët, dikush thot monopartiak. Po kushe krijoi këtë, ne nuk e krijuam besi. Pra, ishte një palë që e krijoi. Pra, pala që e krijoi ishte PTJ-ja së bashku me LSI-n. Pra, një luftë kot, shqiptari me shqiptari, vllaj me vllaj. Miru pafshim besi. Faleminderit që bërt pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, ndërsa ne do të shkojmë më pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Bësele ka i gjatë këto telefon, që i qerekorë telefon do shërku baterisë të telefonit. Po tani... Kene telefonat vjetër nga më portë dhe shërkonë. Edhe tua ndërpres, unë i them që shkurt, po... Lidhe me temen, unë do të them diçka ndryshe. E kam thonë të hujt para rreth 100 vitesh se shqiptarët as nuk mund të bëjnë shtet, as nuk mund të drejtojnë shtet. E kam thonë një modi konisa se shqiptarët gjithmonë e keqja i kanë nga vetja. Në kohën kur ishte komunisti Enver Hoxha, ai nuk përfilli as Shtetet e Bashkuara, as Bashkimi Sovjetik, ishin 2 fuqitë më të mëdha të asaj kohe. Nuk i përfilli. Dhe ne kemi folë edhe unë që jam këtu, kam folë keq, kam thonë pse nuk afrohet me këta e tjera, por nuk po zgjatëm. Të që u lidhe me Shëbat, u lidhe me Evropën, të dalin këto opozita, del Basha, del Berisha, del Kremlli, del Meta, e thonë që Amerika, Evropa nuk po përvërdhjen, po jetë blej, për militantët thonë, i ka thonë, thasë me para, i ka thonë, donë kërë Roma, e tjera. Pra, kjo është logjik shqiptari. Unë kam një mendim, se në vizitet e 30 qershorit,
duhet shkoj të gjithë shqiptarët, se votojnë për pushtetin vendor, që do të kemi nevojë të djathtë të mbajnë, se një kohë me të morën bashki të shkosh, duke ku e zhjith. Duke ku zhjith ndryshe, duhet shkojnë. Ati po të eshte mbosjet, po të fuli vizë ati kryetarit bashkisë mund tjetë. Por kam mendimin tjetër që pas 13 qershorit, dhe ngritjet e spaku dhe bërosetimit do të përfundoj tranzicioni i Shqipëri. Ky është mendimi im dhe kam besim të plot se Shqipëria do të marrë rrugë krejt ndryshe. E qartë. Mirë. Të falenderoj dhe respektojmë mendimin. Shkojmë tek komunikimi tjetër. Është një fluks i lartë telefonatash i shikuesve që duan të bëjnë pjesë e emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje dhe urime për emisionin. Tani për sa i përket temës. Po. Tani ta fillojnë nga Ilir Meta. Po. Dhe është kreu i shtetit. Kur filluan këta që tani rrëmuj në parlament, ai duhet pa djegu mandate, duhet kishte mbledhur ish presidentët që ka ky vend. Dhe janë gjallë për fatir të tërë. Nuk ka vdekur në ish president, vetëm Rabin Saliana ka vdekur. Dhe bashkë me ata, edhe krerët e partive, edhe gruan e tij ta merrte përveshin, dhe të bënin zgjidhjen për sa i përket kësaj pune, se datën e kishte dekretuar ai më përpara. Po. Andaj, ai nuk e bëri këtë, po i bëri kur erdhi i vezë aty për verë dhe pastaj si shqet e vend, po megjithatë, ai s'ka qenë kur na një president, ai ka qenë kryetari i Partisë LSI-s, i lidhur si mishi me thoj me Sali Berishën, po Sali Berisha u mundua të bënte luftë. E provuam me atestatin, u mundua deri tani, po fal Amerikës si bëri deklarata luri bashkë u tërhoj tani kohët e fundit, dhe Sala është ratisur tani. I për ratisa i vetë, por nuk e di, do këtë marrë familje. Se di qa e prej brenda korrikut, se do kryot, do kryot institucionet, se vetë aji do ja për logari. Po Edi Rama, Allah të afet, nuk është ai kryeministri që i takon vendi, ka më të mirë Partia Socialiste, pa i thot vetë, kur s'ka më të mirë se unë gjele me mirë, thot ai. Allah të afet. Prandaj, populli të votoj, atë që pja pro Ramës, atë kundër këtu, tani këtu është fundi komunisti. Sali Berisha është si sekretar partije, po e kemi peshjes në Rami Salia. Na e vujnë krye dhe aji e shkatur e vendin, e vodhi, e prishi, e qasë bëri, dhe tani të ngelu si ato qente kooperativës, ku prish kooperativa, po rasti siku, kërkon në moshë ndeja tani. Ka të kishe të falenderoj. E qartë, falemderit edhe ju që bët pjesë e këtij komunikimit drejt për drejt. Shkojmë tek telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, zoti Besi. Mirë se erdhe. Gjithashtu mirë se gjeta. Të lutem. Urime për emision. Faleminderit, vetëm të lutem, uli pak zërin televizorit. Për sa i përket asaj temës që do të keni vendosur tonë ekran që a duhet të ndërhyjë një i tretë për stabilizu gjendjen në Shqipëri, zakonisht kur dy njerëz nuk merren vesh, duhet një i tretë. Në ngjan ndeshjes së futbollit. Që luajtë rolin e arbitrit. Po. Dhe me gjitha, këtë problem për e menaxhon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendi më demokratik në botë. Po. Po të keqen e zoti Besi e kemi me një tjetër. Vështirë se po merrem i vesh. Populli pret diçka nga politikanët tonë të nderuar. Po. Sado që zoti Rama ju drejtu disa herë me 6-7 letra zotit Basha për të bisedu, ai zotri nuk e pranoj. Shqiptar është dhe i pra. Shqiptar është dhe Rama, shqiptar jemi gjithë, se do s'merim i vesh. Po është kriju një grupë, zoti Andi, zoti Besin Val. S'ka problem, se kolegi jemi. I cili qëndron në anë të kundër të interesit të popullit shqiptar. Po. Fillojmë ke presidenti dhe ke zoja presidentit Monika. S'ka ditë, s'ka orë, s'ka minutë që nuk hedhin bazë në Shqipëri. Turpi më, zote Besi. Po. Apo e vazhdojnë akoma, zoti Besi, në të gjithë në bashkit, cilët i kanë drejtu ata dhe mësot, po bëhet nami duke djekë, duke përvlu, që të djekë shkollën, Shejnaze Juka, heroin e Shkodrës, po. të djekë shkollën,
e ndaj mjetës, turpi madh, kush ka qenë mjeta. Prandaj këtu është një reakcion i jashtëzakonshëm. Ju lutem Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ta intensifikojnë punën e tyre me qëllim që zgjedhjet do shkojnë atu ka vendosur ai madhi. Nesër do shkojnë në zgjedhje zotë Messi. Secili shqiptar të shkojë pranë qendrës votimit të votojë atë që do. Le të votojnë kundër Partisë Socialiste, nuk ka problem. Të mos i privohet e drejta votës. Këtë kisha. Duke e përmëndu, zotë Besi, dhe faleminderit për minutat që dhe në dispozicion, i uroj populli shqiptar nesër të gjykoj pa gjykime partijake, sepse zgjedhin administratorët e tyre që do t'i uheqë për 4 vjetë. Duke qenë këtë pozicione, nesër do paraqitemi pranë qendrës votimit. Mos t'i shkoj ku të mendje se do të bëjnë presion mizerësin. Harroje, zoti. Ata zoti që e pregatit për të bërë reprezentje, të harrojnë se s'ka asnjë person që në dalë për para për direkt drejtën e votës së cili do. Faleminderit të minutat. Ju uroj sukses dhe punë të mbarë. Punë të mbarë, ditë të mbarë edhe për ju. Ndërkaq që kemi sondazhin e publikuar në ekran, 57% mendojnë se shqiptarët presin gjithmonë të huajt për të na zgjidhur problemet dhe 43% janë kundër këtij. Janë kundër kësaj pyetje, pra duke thënë se shqiptarët edhe mund të zgjidhin vetë gjëra. Do të presim telefonatën tjetër në këtë pjesë të tretë të emisionit tashmë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Mendimi për temën. Mendimi për temën, cila është tema? Tema është, a jeni dakord që shqiptarët presin gjithmonë të huajt për të na zgjidhur problemet? Për shembull, në këto ditë që po kërkohet të ndërhyjë Amerika apo të veprojnë vendet e Bashkimit Evropian. Është turp për neve. Besim, dëgjoj? Po, të dëgjoj shumë mirë. Është turp për neve që të presim të huajt. Është njësoj si unë në familje kam një grindje të vishtit më zhjesh grindje në mua në shtëpinë time. Është shumë gabim. Po. Kush nuk merren vesh këta, do merren vesh në Amerikën unë. Rama të ullet. Rama të ullë tonet, mos më bjerë mua me Amerikën. E me Gjermaninë me ata. E që zoti ta sirë që është në benda për brenda. Mos i detyroj asimtarët e në busi që ka ati të dalë në botë. Me sa duket është larguar telefonata, do të presim për pak çast një tjetër komunikim të drejtë për drejtë, ndërsa sigurisht teleshikuesi mund ta tentojë sërish të kap linjën edhe të bëhet pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Presim një tjetër komunikim në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, më thuaj. Pa, që është shqiputur telefonata, jam telefon, ne po bisedojmë pas. Më falë, se thjesht nuk po të dëgjoja dhe mendova se mos je larguar. Më thuaj. Jo, nuk jam larguar. Më thuaj. Pra, dëgjohan, Besi. Po. A i zoti kryeministër, kur është i sigurt që i fiton votat, po, mos i detyroj gjithë në punësit të marrin nga 30 veta të vend të votojnë atje se ndryshe atë bushuar nga puna. Qarë, si ti thua, si t'ja veshemin i kësaj? Të më thot mua ta shi, që ose do të ishe punë, si le 30 veta të votojnë. Si të vend votojnë me 30 veta? Ku t'i gjera 30 veta unë? Në që ose nuk i bëjnë këto, je i bushuar nga puna. Se ashtu duhet. Ashtu fitojnë votat. Po, e kuptoj. Tashi, si t'ja vejmë në kësaj unë? Atë të votoj, atë mos votoj. Të mos votoj me i që ka puna. Unë kam 2 fëmijë, i kam në punë. Detyrojnë të lejnë e fëmijët pa punë. E kuptoj, mirë. Të falenderoj. Është e drejtë kjo për një kryeministër? Po, përshëndetje.
Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Për temën, ne du të rregullin dhe Shqipëri, jetë në rregullin tjerë. Po artimi ne, të ne jetëm këtu. Po. Amerika ka punë të veta. Ajo intereson interesat të veta. Ajo të kombit se po të intereson edhe Shqipëria, që në batën besim në te, ajo ka shurë shumë. Nuk pyet për popin. Se Partia Socialiste e vetë një ashtë në votime, edhe prapë bënë manipulime. Ja, të në lezën time, një ka dele kam lirë kartat të indiliteti. Si më lirë kartat, s'ka kundërshtaj, që dush bëne. S'pyt kush, asë sa dhe votën, asë si votën, është vetë, e shkru, vetë e vullës, vetë në 10% të sa pjesë ka morë në votime, popull. Amerika vetë, ambasadorët mushin gjepat edhe hikin. Mas votimeve dhe shikën telefonatat që kush si janë da, edhe të shikojnë në mënyrë të rritë. Po të shikoj para, po e shikojnë. Që shkohet në votime, kur nuk ka kundërshtarë dhe prapë merë e mles kartat, tëmë pasatur, nëse kur dali komunista shkën të votu të shokësin tjerë, që kush janë spionët e servisë, e kriministrit. Po, e kuptoj. Mirë, faleminderit ju që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt, ndërsa ky ishte telefonata e fundit për ditën e sotme.